Adona e bon, adona e apë një krasin mua e eficante dhe gjithë publiku që në njekë. Që të realizojnë, të realizojnë i putin e dytë dhe deja putin e dytë. O, sa gje buku, jo, të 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 mendime, Jo, është putje skenike që kjo. Jo, problem, se kalojnë vëndet pastaj. Pa sa problem, le ta kalojnë, halal e ka. Ose zëmë të tretin dhe të katërtin me sigurin, njëra nga këtë të dyja. Ose zëmë të tretin Halal e keni. Halal, për puthin e rënda. Për puthin e keni. Dhe herë, ju aurej me gjithë shpirë. Jo, jo. Kristi, po pse fillohem i bo sytë bukur, ti me po ma sytësh? Po të rranë nani asë tha po, nuk ka shprej, alo, ishte propozim. Nuk ka se u shprej, jo, nuk tha po. Jo, nuk tha asë po asë, jo, faktikisht po. Ti mos i bëj sytë bukur, ma në këtë qëndërimin e djallit seksi. Si jam tipi... Si jam direkt i fill të shpatën kështu ato apo ti ideja son dëgjon si jam tip ideja si jam tip ideja do të thonë nuk je ti për dejan apo nuk është deja për ty kam unë për dejan me këtë noshta edhe mund të puthin me këtë çështë ti fal që unë s'kam shefi ti Kristi këtë po thon po po ti nuk nuk e ke shef një mua ti nuk e ke shkon në shkollë jo si nuk e ke shef ti meriton më shumë se sa Kristi si shoh ato E kupton veti që... Afrejo, afrejo, Kris, afrejo, Kris. As kjo në funksion e... E afrejo këtë telat e zemrës, po jo. Në funksion e as kjo, e? O puthër, ku kesh të puthë Donaldin, për bua puthin e dytë. Puthë e ti, puthë e ti, o mërë. Ja. Puthër, puthër. Jo, unë... Nuk kam bëllur puthjet e mija për sezon. Mu ma vuni blokën kjara. Jo, të shtore, përsta e dhe nuk do marim 100%. U ishin dërrota. Dhe dea kështu ishte direkt. Po, po kush ta rrugullon mikrofonin? Mos po vino, jo, nuk po vino. Efi rrugullon mikrofonin. Se Po se të ngatrohet me klinisha të fishkove. Ti u bërë gati? Po pas në video kishte të bëk kështu. Për qa? Për me puth. Po, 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 A shef, pse thuaj e ti? Njerë, qita fat, qita... Pse më nuk djetë refuzuar, nga kush? Nga ty? Po ti, mor ti, ti si e si alë, si një përmëtë. Jem gjithmonë refuzuar. Êshtë tipi ima, shta, s'ka problem. Ti, mor kësë, je i braktisur. I braktisur, exakt. Dhe dea, sonde, ka ardhe enkas për ty, të të nga pilin dorë, për të dhuruar puthjen... Po të nga pili bakë, më të ngrot dhe më të sinqerë që të shdhuruar. Do njëherë. Në gjatë gjithë jetës, jo vetëm këtu. Do content për mprajë. Jo, pse kontent? I puthi ashtu burë, si nga bëne... Bëhet mega kontent. Yeah. Bëhet mega kontent i puthi e mes të jetë e dhe atë, pse? Ashtu... Se është sinqerta, se do të thonë një, do të thonë një që pasën këta. Jo, pse? Po normal, që pasën këta, ditën e fundit, do të puthën. Po si ditën e fundit, 130 ditë manë, normal që e do në robi i puthi. I më një si jetë. Unë i kam manë më shpjet. Atër e një gjithë. Ora? Unë i kam manë, efi ka alë për jashtë. Nga kretë normale. Unë kam puthur 7 vetë. Kja ka puthur 7, ti e grupë. Unë jam mërë të grupë. Pra, në jam të thanë. Ti kja ka të fillu, hinë të arre të femnash. Po të që një ke puthë, jo 2. Sa ke puthë? Pa, olëten, kur kina hame makarona.